Policia kufitare e Vlorës ka pezulluar lundrimin e çdo mjeti në det, duke krijuar një situatë pazakont mes pushuesve. Vision Plus ka mësuar se nëse sot dikush do të qarkulloj me skafin e ti, a i do të niset në një nga tri pikat e përcaktuara nga bashkia, si qarmoli i Bacit, Orikum dhe Zvërnec. Burime nga bashkia dhe drejtoria e kufirit caktësojnë se në bashkëpunim me Delta Forcën do të monitorojnë në vazhdimësi situatën për të verifikuar respektimin e distancës 200 metra nga zonat e plazhit të këtyre mjeteve lundruese. Këto masa ekstreme u ndërmorën për shkak të ngjarjes së fundit ku 16 vjeçaria ruse humbi jetën duke u goditur nga një skaf. Drejtoria e përgjithshme e kufirit ka urdhëruar bashkitë që të përcaktojnë zonat e lundrimit për mjetet lundruese, në të kundërt ato do të bllokohen. E njëta situatë paraqitet edhe në plazhin e Velipojës. Ditën e sotme pushuesit nuk kanë vrejtur asnjë mjet lundrues, teksa masat e marra do të vijojnë deri në fund të sezonit turistik. Ndërkohë policia kufitare Durrësit dhe Lezhës teksojnë për Vision Plus se i kanë kërkuar bashkive që të rishikojnë edhe njëherë të gjitha lejet e dhëna për mjetet lundruese, pasi shumë prej tyre lëvizin pa dokumentat përkatëse, por në këto dy plazhe nuk ka pasur aksion për ndalimin e tyre. Aksioni gjerë kundër skafeve dhe gomoneve bën edhe para ndalimin e trafikut të drogës, pohon policia e shtetit, duke theksuar se në të ardhmen do të shtrihet edhe në plazhet e tjera.